Një pyetje gazit. Jo, tani do ti do që Juli do Juli do të ngrihet më lart se gjithë të tjerët. Bëj pyetje Juli se ti. Apo do të ngrihet më lart se grupi vet. Nuk të faktorizoj. Jo, Mario, ai thot që un do fundos grupin. Se kë grupin që do kesh ti. Do të thonë jo gjithë të forcoj grupin. Po të bëj. Jo, nuk po ma forcon se s'kam as i grup. Çfarë forcon ti? Po çfarë s'ke pse shitosh? Po nuk shetson. Ti je në nomin Dimo Gaz. As të preferuar si çelë. Nëse ti sot ke pëlqyer, dim pse? Se arritet, thush më në fund që kjo e gjitha që ke bo, është një lojë. Asi gjë nga to që do të përdorësh ti. Sa po e the? Se ça them un? Sa ja the? Ore, ti e kuptoj se ça them un më ju deda. Ti nuk e kupton dot kur. Ti se kupton dot kur. A ti kole donë na dhe por un nuk do t'i lë se dua të vazhdoj. Do të telenovelën dhe është kujtu ditën e fundit. Hyrja, zhvillimi, mbyllja. Edhe gjoja do të ulë se ne kemi një gjë. Dhe kjo është arsyeja e bisedës atje që tha kam kundërshtar tjetër. Që dolëm te Ilnisa. Kjo është arsye, kjo që thotë tash. Kjo e Poleve. Po. Dhe ma ka thon vet, këtë kundërshtar kam e thash merrem me te, pra nëse ke kundërshtar atë. Se kishte hallë të Poleve. Ti ka thon çysh tu? Ore, sigur e kemi kaluar atë, do më përsëri ti sepse u ka dhënë këshill ajo sot ore, do që mos u merr mama gjë që ka ikur. Francesca. Ti do më rikthy. Do më rikthy gjopën tani. Me këshilla ka Francesca. Po çaj të kombi apo ai gjomë me vetëm disa të marrë. Ja ma aftu me dhën këshilla. Ore ti jepi çad dush, po ai s'do ti morë këshilla. Po pse mos ti marr? Ti marr tuja. Se jam më të saktë të tuja. Unë si jam këshilla fara ti. Ti ke bën një deklaratë për mua që un jam nivel i ulët. Tani po më thu mos as po merr deklarata apo i lidh bash. Beson Romeo. Pse se ke thën? Beson Romeo. Se ke thën? Po i thash jeni nivel i Franceskës. Po do të thotë i ulët kur i kam thën un atij jeni nivel i ulët. Nivel i jo. Oh, do të thotë jam dobët, i kam thën atij e dobët. Po ti fut më në nivel me atë i bi që unë jam e dobët. Ti ke nivelin tënd. I ulet i lart nuk e di. Ti ke nivelin tënd. Unë jam shumë lart për veten time. Qose i lart edhe ai nivel i lart. Edhe me qenë se jam nivel i lart, unë jap këshillat gazit të mirë që. Po mos më duket se duhet të ti marrë këshillat të Francesc. Po duhet të marrë këtujet pra. Mia, po çu i bie? Po ti ja ke thënë këshillat. Po ja ke dhënë. Po ja ke dhënë. Po ja ke dhënë. Po ja ke dhënë. Po po pse mos ti jap unë? Ti ti japësh mos ti jap. Mos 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 ti dhe unë. Po ai mos ti marr. Po pse mos ti marri? Se kam qef mi thon. Po ti ke dash që ti marri të tuja. Pse mos ti marri të mia? Po iko Francesca. Po pse s'të pëlqen se është vërtet? Ti ke thën gazit, po të më ngjoje mua e do ishe këtu sot. Shkëte Romeo. Shkëte Romeo. Shkëte Romeo. Pse? Pse s'të pëlqen? Po ti do më argumentu me Romeo. Jo shko atje se s'kam debat me ty. Po s'kam nerva. Ai s'di me bë argumenta. A s'di me? S'di zi. Atje po ta shpjegoj, nëse ai s'di se do më di pse atje le të flas. Thash që ai njeriu s'kam se zbaton këshillat e tuja. Sa i ka menjen e vetë dhe du të bëjlojnë e vetë, jo këshillat e tuja. Po pse du të zbatoj këshillat e tuja, se ti ke thënë, po ja ke thënë, ti ke thënë më gjo murë burë, se të më kishën gjo mu dhe ishe këtu ku ishe. Po ti ke dash që a i të dëgjonte. Po pra dhe ti do, do më përthe mos i gjo. Po pse pra? Se s'kam qef me ti gjojnë, qa përbimi do? Mos ke hasë po e këshilloj sakt, për ndaj. Sakt, po. Unë se di që këshillë i ke dhonë farë. I kam dhënë këshilla shumë të mirë që mos të merit me ty dhe të vazhdoj me lojën e vetë. Pa jo e loja ti, pra, ajo do të ta thonë. Edhe i kam dhënë që këshillë ti e out farë më njëri. Po se jam out, se jam out. Mos u lodh me Julin i kam thënë, bo, po ta shpikoj unë, a i sa po të gërë që loja e ti është me mu. Edhe i kam thënë, i ke gabim. Dhe meru me lojën të ndë i ke thënë. Po e loja ti, pra. Me disa njërësit e tjerë. Me loj tjetër, pra, shpik, unë nuk jam grobë. Ti s'po me digjonë se nuk do të me njëri tjetër, po s'ka me ke meret, se i ka gjithë pro. Plot, i ka ato tjerë pro grupin. Ka plot, ka plot. Do merret. Do merret. Ka kapacitet gazi. Dëgjoj këshillin e saj. Gazi të kthehet kështu. Kur i do qefi. Kishte për atë, unë kisha ndrotem, e kisha. Ti the me Julin bëj tema tjetër. Ti her tema tjetër. Shill shumë të vlefshme, mos u merr më me mua këtë lojën tënde. Jo, jo, s'ishte ashtu kështu. Po po, kam thënë mos u merr më me Julin, vazhdon në rrugë tjetër. Se je bëj bajaçë me Julin. Maje shok. Ajo tem që keni bërë. Mos e bëni më. Ai se ka gjithë fare. Po Francesca po diga kësaj po e ka gjithë fare. Ai ka shumë topik. Okej, me të jemi shumë gjëra interesante dhe mund të për shembull me nuk ta lë kurmë. Stilvin.
Do të ishte shumë interesante të shohim ndryshimet e temës që kishte në Shqipëri. Pse më kundërshtuan? Pse më kundërshtuan? Ja, merë. A sheh si bën gjona? Ai është një ndonjë me këto bëhet faktorë dhe ishte nominal. Unë e njoh më mirë nga gjithë ato. Është një gjë shumë e përsëritur. Po meriton. Unë e njoh më mirë nga gjithë ato këtu më. Deri sot. Do të thamë se nuk do të faktorë. Ti mund të kesh respekt dhe ta besoj këtë gjë. Po ai bën lojra, do të thonë, i bën lojra shumë të thjeshta për ta kuptuar. Është ai thot për burr, ai i thot, nuk është se i menon. I edhe i thot, ai e ka thënë atë gjë. Ai e tha tash, po pse mos ti, pse çka ka të keqe me qenë lojë që bën? Ja, po frutë amerike. Ai po mos e përmendje ti. Ai nervozohesh po ta zgjidhja të fundit në lojë, ama men. Am zgjodhet fundit thoshte mua. Ai e ka qef atë gjë. E ka ego person, nuk është gjë e keqe, po pranoje. Dhe kjo është gjithë gjoja. I bot ju polit, i përcaktut ju mbretrit, se e tha atje, shprejmisht. Ju nuk e për debat në e to se shikojnë i shikojnë i bën polit ata, ja se nga tregoj ju në polit, edhe e bërë. Edhe kundër ku i doli, kundër shokut vese bën ma skup. Me dalë kundër shokut vese sa kundër Romeo. Ka që tjeshtë.